LDK a K Nisma AKR dhe subjektet politike të minoriteteve duhet të sigurojnë 61 vota në kuvend për të formuar qeverin e re. Analisti politik Ramush Tahiri konsideron se është vështirë të sigurohen këta numra, tani kur kreu i PDK-s Kadri Veseli ka deklaruar se nuk do të votojnë asnjë qeveri të re. Në këtë kontekst, politologu Tahiri vë në dukje edhe deklarimet e disa deputetëve të LDK-s, të cilët janë shprehur kundër një qeverie të re. Disa deputet lidhës demokratike të Kosovës janë deklaru ose kanë shprehur qëndrim se nuk dëshirojnë të votojnë këtë qeveri. Atëherë ekziston rreziku real që kjo qeveri mos mund të votohet në kuvend, dhe atëherë vendi detyrimisht shkon në zgjedhje brenda 40 ditësh, dhe atëherë detyrimisht me këtë qeveri që kemi në pushtet, do të shkojmë në përgatitjen e zgjedhjeve. Mendimi im është se zgjedhjet duhet të përgatiten mirë, të jetë të ndeshme të lira, dhe duhet një qeveri ose një konsenzus, një qeveri më e madhe ose një konsenzus parlamentar që këto zgjedhje të organizohen mirë dhe të jenë të pranueshme. Në rast të formimit të qeverisë së re, Ramush Tahiri përmend sfida që e presin ekzekutivin e ri, përfshir pandemin COVID-19, zhvillimin ekonomik, dialogun me Serbinë e të tjera. Se cila qeveria ka stabilitetin dhe zhvillimin ekonomik. Edhe kjo qeveria me kryeministër Abdullah Hotin, nëse kalon sfidën e votimit në kuvend, në opinion thuhet se kjo qeveri do të ballafaqohet edhe me dialogun. Deri tash asnjë qeveri nuk e ka udhëz dialogun. Asnjë qeveri nuk është ballafaqu me dialogun. Asnjë kryeministër nuk është ballafaqu me dialogun me Serbinë dhe as nuk ka shku në bisedime drejt për drejt a politike ose të themi për normalizim të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Nuk shoh arsye të bëhet kjo në të ardhmen ose nuk shoh arsye që mos bëhet kjo në të ardhmen. Kjo varet prej parlamentit Kosovës, kjo varet prej konsenzusit politik, partive politike dhe kjo varet prej gatishmërisë së qeverisë që me udhëheq dialogu. Formimin e një qeverie të re nga koalicioni LDK AK Nisma AKR, e cila u iniciua pas rënjes së qeverisë Kurti nga mocioni i mosbesimit, e ka kundërshtuar lëvizja vetëvendosje, e cila këmbgul në zgjedhje të reja pas pandemisë shkaktuar nga COVID-19.